عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لأنك أنت الحبيب محمد لأنك أنت الحبيب محمد لأنك أنت الحبيب محمد لأنك أنت الحبيب prej dukurive negative që gjindet mesin e muslimanve dhe kërkon përmisim dhe nëzitim drejt përmisimit shoqëris islame ashpër gojimi dhe gibet. Vërtet një smunje shumë e rëndë që Allahu Azza wa Jall i ka kushtu kujdes të veçantë Kurani Kerim dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë hadithe flet mbi këtë dukuri që të regon se një shoqëri e cila nuk të nëton së paku të përmison vetën e tyre dhe të përmison shoqërin me këtë dukuri runa Zot del për Allahu Azza wa Jall duke shpresu dhe mendu se ka arrit se vape dhe të mira apo ndoshta ka arrit një shkallë të lartë në xhennetin Allahu Azza wa Jall a faktikisht gjithë ata sevape dhe gjithë ata të mira ja ka dhuru të qerve të cilët kanë jetu për e dyrë. Për këtë arsi Allahu Azza wa Jall pasi që i dhënë ropë të vetë dhe ato kanë tentu të përgjigjen Allahu Azza wa Jall në ibadete Allahu subhanahu wa ta'ala është i kujdesshëm gjithashtu që se vapët dhe të mirat e arritura mos t'i zhduki dhe të asgjësojnë me gjuhet e tjere. Për këtë arsi Allahu Azza wa Jall thotë në Kurani Kerim وَلَا يَلْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا dhe mos përgojoni njëni qetrin e ju hibbu ahadukum e jekule lehme akhihi mejta cili prej jush dëshiron që ta ngron mishin e vlau të vdekur të ti thotë Allahu Azza wa Jall fekerih të mu ashe vërtet se askush s'ka dëshir që ta ngron mishin e vdekur të vlavit vet kanë thonë komentatorët e Kurani Kerimit se me përgëju vlavin tanë, me bo gibet vlavin tanë, arë si me angëron mishin vlavit tanë të vdekur. أغفيت على الحسن العذاب فالورد تضوع وتنقى حسن يا رب لنا الخلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Vëllezër të ndershëm, falemdrojmë Allahun Azza wa Jall që na ka bën pjesëmarrës të këtij dini. Gjithashtu falemdrojmë Allahun Azza wa Jall që na ka bën mëkams të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne edhe më tej vazhdojmë me njëjtën temë që kena filluar dhe kemi mendojë se është dersi 4 që flasim mbi dukurit negative në shoqëri që kërkojnë eliminim apo kërkojnë përmisim. E ne me emnin Allahut Azza wa Jall këtë ders do t'ja kushtojmë një dukuris të madhe, një dukuris negative e cila gjendet në shoqëri me të madhe. Kësaj dukurie mund të themi oreksi i nejeve apo i bisedëve. Prej dukurive negative që gjindet mesin e muslimanve dhe kërkon përmisim dhe nxitim drejt përmisimit shoqërisë islame është përgojimi dhe gibet. Vërtet një smunje shumë e rëndë që Allahu Azza wa Jall i ka kushtu kujdes të veçantë Kurani Kerim dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe flet mbi këtë dukuri që tregon se një shoqëri e cila nuk tenton së paku të përmison vetën e tyre dhe të përmison shoqërinë me këtë dukuri runa Zot del për Allahu Azza wa Jall duke shpresu dhe mendu se ka arrit se vape dhe të mira apo ndoshta ka arrit një shkall të lartë në gjennetin e Allahu Azza wa Jall a faktikisht gjith ata se vape dhe gjith ata të mira ja ka dhuru të qerve të cilët kanë jetu për e thyrë. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall, pasi që i donë robët e vetë, dhe ato kanë tentu të përgjigjen Allahu Azza wa Jall në ibadete, Allahu Subhanahu wa Ta'ala është i kujdesshëm gjithashtu që se vapët dhe të mirat e arritura mos t'i zhdukin dhe të asgjësojnë me gjuhët e tyre. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall, thot në Kurani Kerim, wala yaltab ba'dukum ba'da, dhe mos përgojoni njëri tjetrin, e yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta, cili prej jush dëshiron që ta ngron mishin e vllaut të vdekur të tij. Thot Allahu Azza wa Jall, fakarihtumu, ashe vërtet se as kush s'ka dëshirë që të ngranë mishin e vdekur të vllavit vetë, kanë thonë komentatorët e Kurani Kerimit, se me përgëju vllavin tanë, me bo gibet vllavin tanë, ashe si me ngranë mishin vllavit tanë të vdekur. Ndërsa djesa djetar islam thonë, Allahu Azza wa Jall, në këtë shembol, ata që i përgojon, dhe ata që nuk kanë dërmend që të heqin dorë prej përgojimit, runa Zot Allahu Azza wa Jall,
me ket ajet indirekt, i ka konsideru ata, apo i ka emërtu dhe i ka përngja si kur një krijese më të shumëtum në ruzullin të këso. Përshka këthot se nëse shiqojmë kafshët që Allah Azza wa Jell i ka kriju, ka të buta dhe të egrta. E normal se kafshët e egrta janë më të egrt dhe ata janë më pak moral. Me gjitha ta nuk pranoj, si kur që janë shloani, që ta ngron mishin e loani të ngordhë. Këta nuk e ban as ujku, kanë thonë edhe dhejl pra nuk e kafshon dhe nuk e han mishin e ngordhër të dhejl prës. E vetë ma krijesi Allah Azza wa Jell e ka kriju me urtësi dhe hikmet. Gjithashtu ajete, Kurani Kerim ka ardhë, ka pru në shenjë mos respektimi dhe nënvlerësimi, ashtë qeni. Për këtë arsye, kanë thonë dietarë se i vetëmi qeni që pranon që ta han mishin e ngordhur të qeni. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jell ka qenë i kujdesshëm që shoqëria islam të ketë edukat të lartë, po faktikisht rahmeti dhe mëshirë Allahu nuk zbret në mesin e një umet, për derisa ata nuk janë të edukum me edukat islame, nuk janë të edukum me edukat Kurani Kerimit, dhe nuk kanë moral dhe edukat islam. Shuma jetë në Kurani Kerim dhe hadithet pejgamberit Allah flasin bi shoqërinë, flasin bi edukatën negative që Allah Azza wa Jell natën dhe ditën banthirje, ata që i kanë zemrat të gjalla, që ti përgjigjen Allah të zëgjel, dhe ta përmisojnë vetën e tyre, në manirë që Allah të zëgjel, të zbret rahmet dhe të zbret mirësi, e të zbret bujarin mesin e ati umet. Për nga meri sallallahu alaihi sallam, me një hadith që e kanë nxjerr Imam Muslimi dhe Imam Tirmidhiu, këtë hadith e transmeton një shoku i pejgamberit Allahu e quajn Ebu Hurajra. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi që i pa musliman kanë mesin e muslimanve që dikush ban gibet duke mos e ditë se çka është gibet, këtë pyetje të madhe ja parashtroi pejgamberi Allahu shokve të ti në mënirë që ta kuptojnë musliman dhe në ditën e gjikimit qka do me thonë përgojim apo qka do me thonë gibet. Thape nga meri sallallahu sem e të dru në mëlgjibe, a e dini qka do me thonë gibet apo përgojim. Shok të pe nga meri të Allah i thanë Allah dhe i dërguari Allahut e din më mirë. Kur qemi në këtë hadith për dobi, ndërsa pas vdekjes pejgamberit Allahu nuk lejohet me thonë që Allahu dhe i dërguari Allahut e din, po lejohet me thonë vetëm Allahu Azza wa Jall e din. A kur ka qenë gjallë pejgamberi Allahu, është leju me thonë e din Allahu dhe e din i dërguari Allahu, për shkak se wahji dhe shpallja nuk ka ndërpre dhe Gjibrili alayhis salam ka ardhën me njëherë e ka përmisu pejgamberin Allah në rast se ka gabu apo në rast se nuk e ka dit e ka njoftu pejgamberin Allah. Pra shok të pejgamberit Allah, pasi që pejgamberin Allah e kishin prezent gjallë mesin e tyre, than Allah dhe i dërguari Allah e din më mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha përgojim apo gibet do me thonë me ja përmen vlavit tanë një tilsi apo një veti që aj nuk ka dëshirë të përmendet në atë vend ku e përmend. Than ja Rasulullah, po vlavi jem që e përgojoj apo që e baj gibet, nëse vërtet është ashtu, do me thonë aj këtë fjallë vet e ka thonë, aj vet ka thonë kështu,
ai ash i till, une as gjithë fjales jam duke ashtu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj shokëve të tij dhe tha: me a përmend cilësin e keq, apo veprën e keq, apo fjalën e keq, që bërtet ai e posedon apo e ka thonë, me një me gjëlis që sash ai prezent, dhe s'ka dëshirë të përmendët ai në atë me gjëlis kjo gjibet. Tha ndërsa nëse jashton, do me thonë, nëse shpif për ta që ka thonë, pa thonë, kjo zullum dhe pa drejtësi. Pa këtë arsije pejgamberi Allah, me këtë hadith, e definoj dhe në boni të qarë, se me përmen vlavin tanë ku sa prezent, me ja përmen ati një të keqë, apo me përqesh ata me sjelje, apo me si, apo me gjunë, krejt këto janë gjibet dhe bidat, dhe ulemat kanë ra dakord shumice djetarve, se për gojimi apo gjibeti ashtë prej gjunave të mëdha në përjashtim të Imam Kurtubiut, i cili e shef se gjibeti ashtë prej gjunave të vogla. Me gjitha ta shumica e djetarë dhe argumentet që ndroj me shumicën e djetarëve se gjibeti apo për gojimi ashtë gjuna prej gjunave të mëdha. Transmeton Ebu Daudi, Imam Bejhekiu dhe Imam Bukhariu në Debel Mufrat, ga Ebu Reira radiallan, ishte një shok i pejgamberit Allah. Këtë sahabi e quanin Majz ibni Malik, i cili njërit ranë zina, erte pejgamberit Allah dhe i tha: ja Rasul Allah, Majz ibni Malik a shkatru pra ngritu ja Rasul Allah dhe pastroj. Pejgamberi Allah të kthej pra. Erdh Majz ibn Malik katër herë dhe tha pejgamberi Allah: sikur që Majz ibn Malik ishte kthin parën herë dhe s'kishte ardhen me lip, që ligje Allah, vendimi shëriatit të praktikor mbi Majz ibn Malik, Allahu azze wa gjellë gjunajnë e zinas apo amoralitetit, ja kishte falë Malik ibn Majz. Mirë po dashuria Allahut azze wa gjell, dhe dashuria e fjales Allahut, dhe dashuria i vendimit Allahut, dashuria e gjennetit Allahut, e boni Malik ibn Majz, që të vjen katër herë, të pejgamberi Allahut, deri sa pejgamberi Allahut, urnoj që të gurzojnë Malik ibn Majz. Pasi që e gurzuan Malik ibn Majz, vdiq Malik ibn Majz, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndëgjoj di shokët e ati, po flitshin, po e banshin një bised, rreth asaj që ndodhi me Malik ibn Majz. Tha: keni pa më çmendur se Malik ibn Majz, i cili pejgamberi Allah e kthente prap dhe thonte shko, ai prap vinte dhe thonte: ja Rasul Allah, më pastro, për shkak se Malik ibn Majz ka mundësi me bo durim ndaj guralecave, s'ka mundësi Malik ibn Majz të ban durim ndaj zjarmit e gjenemit. Tha: e pat u gërzu si që gërzohen qenë. Pejgamberi Allah këtë bisedë e ndëgjoj që ndodhi prezent pejgamberi Allah, hecën vazhdu në rrugë deri sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vërejti në rrugë një gomar të ngordhër që e kanë xhirr jashtë shtëpisë dhe e kanë hedh. U ndal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: ku është filani i biri filanit dhe filani i biri filanit? Dulën dhe edhën prezent pranë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: urnoni, hani prej këti gomori. Atërë u përgjigjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i than: ja Rasulallah, Allahu të falë. Tha: hat edhe gomori ngordhër. Tha: vallaj,
qka keni ngron pak më par, asho ma ket se sa me ngron prej këti gomori. Tha për derisa e për gojut Malik ibn Majzin, tha kjo shumë ash ma e keqe se sa me mush barkun plot me ngardhësi të këti gomori. Tha vallaj Malik ibn Majz, tha po e shof tash në gjennetin e lall. Për këtë arsije Muhammed ibn Sirini tha, sa njërësot muslimant i përgojoj, andërsa ata i shijojnë të mirët e Allah në gjennetin e Allah të zëvajgjel. Për këtë arsije, për nga meri sallallahu alaihi sallam, me një hadith që e kanë zërë imam Ebu Daudi, këtë hadith e kanë zërë gjithashtu imam Ahmedin musnedin e ti. Për këtë hadith, Sheikh Albani ka thonë se hadithi është i vërtet, e transmiton një sahabi, e quajnë Ebu Berze, ndëgjov laj dashën musliman, qka ka thonë për nga meri Allah, duke qenë në hytbe, ju ka drejtu shokëve të vetë. Transmitu si hadithi thot, atë shumë e ka ngritë zanin, për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, kore ka folë këtë hadith, tha se me ndoj se edhe gratë që i kanë qenë në shtëpi e kanë dëgju këtë hadith prej gjamis për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Qka tha për nga meri Allahun këtë hadith? Tha ja ma'shara men amene bi kalbi wa lem yedkhulil imanu kalbe, ja ma'shara men amene bi lisani ولم يدخل الايمان قلبه. Tha o ju që keni besu me gjuhë dhe ende imani s'ka depërtu në zemrat e juaja, mos i përgojoni musliman. Pejgamberi Allah atë që e përgojon muslimanin e konsideron se ka besu me gjuhë, ende imani s'ja ka prekë në zemrën ati. Pasa i tha për nga meri sallallahu sem, tha wala tettebiu avratil muslimin, tha mos i vëzhgoni gabimet e muslimanve, mos i njekni gabimet e muslimanve, tha se a i cili vëzhgon dhe a i cili njek gabimet e muslimanve, Allahu azza wa jall ka meja për cel gabimet e ti. Tha pas ta i penga meri Allah, e Allah azze o gjell, ati që ja për cel gabim, ata që e vazhgon edhe kur gabon, tha ka me marru dhe ka me korit, edhe nëse mbyllat në katër mur. Pa atërsie, penga meri sallallahu alaihi wasallam, i ka mësu musliman që të lejoj, që imani tire, të departon dhe në zemrat e tyre, në atë zemër që prek imani, nuk jep gozim ati, a i vetës ati, që të parcel dhe vazhgon gabimet e muslimanve, e ti haron gabimet e ti. Transmeton Abdullah ibn Abasi, gjali agjës për nga merit Allah, ati që Allah azze o gjell, i dhuroj diturit, dhe e martun dhe e quajten komentator të Kurani Kerimit, tha Abdullah ibn Abasi, idha alatte ente dhkur ujube sahibek, fe dhkur ujubek, tha nëse dëshiron që qa përmenç vëdhavit tanë gabimet, përmeni dhe kujtoj gabimet e tua. Imam Shafiu tha, in shikte ente hja, selimem minel edhe, nëse dëshiron të jetosh i pastër dhe pashqecime, wa hadhuke me ufurun, wa irduke hasinu, nëse dëshiron të jetosh rahati, po mos qetson askush, dhe nëse dëshiron të jetosh nafakli, dhe nëse dëshiron qinderi jot mos të cenot, qka imam me bo, ndëgjo qka ka thon imam Shafiu, thalisa nuke, la të dhkuru bihi,
عورة امرئ فكلك عورات وللناس ألسن فا دي الله داش المسلمة نسي دانشي ديكوش مسمت شتيتسو فجو ايوت مسي پرمين غبيمة تشيرو پر كاكس جدنياني كا غبيمة dhe çdo njëri ka gjunoa. Nëse te ti ke gjunë, dije, fa dhe njerëzit kanë gjunë, pra vllai dashër musliman, nëse donë që qertë mos të ofendoj, mos i ofendo të qertë, nëse do të të qertë mos të përgojoj, mos i përgojo dhe të qertë, nëse qertë kanë gabime dhe te ke gabime, nëse ti ke gjunë të gjohë, që ti fajsojsh musliman, dije dhe të qertë kanë gjunë që din dhe ata me fol dhe me ti shfaq dhe me ti përmen gabimet e tua. Pasta imam Shafiu thot, wa ajnuke in ebdet i lejke musawien fesunha wa kul ja ajnu lin nasi e ajunu fasiniot nëse të bjen me një vend që e shef një vlavin tanë gabim, thuaj, o si kujdes, mos e përhap ata që e kipa, thase dhe njerës kanë si si tut, si që ki kipa në qertë në gabim, të shofin edhe të ti në gabime, wa ashir bimarufin, wa samih meni ehteda, wa farik, ولكن بالتي هي احسن ثبرتا يتو مدريتسي يتو مفاليه نسكه تدريت مشريات مبويكتو ده مو لارغو براي ديكوي ثا يتو اشتو الله عز وجل ستكا تكا بولوسي برا الله عز وجل ستكا ليو تشتا بويكوتايش فلافينتان ما شوم ستري ديت tha nëse ke do e mos të bakotosh dhe të largosh prej dikujt, prej vlavut tënë, mos u largo ma shumë se sa Allahu Azze wa Jel të kale ju. Pa ata ibn Kajmi, librin ati me deri gjuselikin thot, wa kullu ma asjetin, a jërë të biha, e khake fehje i lejk, gjdo gabim që ja ki gjithë vlavit tënë, dhe ki fajsu vlavin tanë, mos haro, se me qatë gabim, Allahu Azze wa Jel ka me të sprovu, transmeton imam Tirmidhiu, edhe pse prej emanetit dituris, ash me tregu, se këtë hadith, Sheikh Albani e konsideron prej haditheve të dopta, që thot, la të dhihiri shëmetet e liekhik, tha mos ja, mos e fajsov lavin tanë për gabimin që e posedon, për çka ka thonë fejer hamuhullah, wa jep të lik, Allah e shëron dhe më shiron, dhe Allah të provon me njëtën gabim që i kisë provu të që, pra transmiton nga Amr ibn Shorahbir, dhe gjë vllai dashër muslima, sa të kujdeshëm kanë qenë, sa ju kanë frikë Allah të zëvëgjëllë, sa kanë qenë të kujdeshëm, mos mi përgëju të qertë, duke u frikë, se sot e përgëjoj dhe e fajsoj vlavin tem me një gabim, në esër une me dikom gjinden njëjtin gabim, e baj njëjtin gabim dhe ma keqë, ka thonë Amr ibn Shorahbil, vëllal, me pa një njeri që thithë, qëm shprej një dhije, thas kisha pas guzim me i dhon vetës ti me muqesh, se kam frikë që Allah më sprovon me njëjtë sprov që e ka sprovu ata. Pra ta, thot një poet arab, la të kshifen në mesevin nësi me se të ru, mos bëja zbulo gjuna dhe të metat e qerve, për derisa janë të mbuluara, fejehtiku Allahu sitron an mesavika, tha për shkak se Allahu Azze wa Gjell shumë të meta ti kam vullu, a dit kur të ndosh me jas bullu të qerve, Allahu Azze wa Gjell ti zbulon dhe ti, o dhkur
محاسن ما فيهم إذا ذكروا pra përmendja të mirat, për der përmendja të mirat atyre çka i posedojnë. Wala ta'ib ahadan minhum bima fika, dhe mos përgojo dhe mos fojso të qert me aparat gabim që ti me të dikom gjindesh në ta. Për këtë arsye transmetohet me një ngjarje se Isa ibn Merjemi ishte me një udhtim edhe bashkë me ta ishin shok të vet. Ndëgjë vllai dashur musliman, sa të kujdesshëm të edukojnë xhamatin e tyre, sa të kujdesshëm ndaj ndalesave të Allahut azza wa jall. Isa ibn Merjemi ishte në udhtim, e shoqërojshin havariun shok të Isaj, dhe e pan një qenë të ngordhën në rrugë, i erdh era e fliqë dhe era e keqë. Than shok të Isa ibn Merjemi, sa era keqë i ven këti qeni. Ndë gjëvlaj dasër musiman, qka i thot Isa ibn Merjemi? Ndë gjë me vëmendje, se si edukon gjematin e vetë, tha sa dhëmt e bardh i pas ka ki qenë. Pra vllaj dashër musiman, nëse ti nuk sheft mirën ta, kam pa qeter me pa një të mirë, sket pa qeter me a përmend këshijat, përmenja të mirën të cilën e sheft. Pra i sajbë një mërjim, nuk tha që era mirë po i vjenë, tha po sa dhëmt e bardh i pas ka ki qenë. Pra transmeton i Muhammed ibn Sirin, hinin borgë thell Muhammed ibn Sirin, smujti me lajt, borgjin ditin e premtimit, janisi Muhammed ibn Sirin po qanë, e pyton Muhammed ibn Sirinin dhe i thanë, pse po qanë? Tha po qaj se borgjin se në lajta, ditën e premtimit, tha vallah, tha e di pse se në lajta borgjin, pse se në lajti borgë Muhammed ibn Sirin, ndë gjëvlaj dashën musliman, pas të i kuptoj e ti, sa her borgëlit i këthen dhe i rejnë, Muhammed ibn Sirinit, tha se në lajta borgën, tha se para 40 vetëve e kam bo një gjuna, qëfar gjunoj, Muhammed ibn Sirin, pa të bo, që tha për çka këti gjunoj, Allahu azze wa gjell nuk e haroj gjunojnë dhe dëshkojnë këtë dunja. Muhammed ibn Sirinin si a mundësoj ditën e premtimit me la borgë, qëfar gjunojnë Muhammed ibn Sirin boni transmiton me një rivajet, transmiton me një rivajet që tha Muhammed ibn Sirin, tha para 40 vetëve tha e takova njonin dhe i thash, o fiksh, ja muflis, o fiksh që s'ke kur gjon, ta Allahu azze o gjell, pas 40 vitve, Muhammed ibn Sirinin, tha pe ban muflis, ka dirhem dhe dinon gjep. Mas 40 vitve, ahsahu Allah, wa nesu, Allahu azze o gjell e registraj, edhe pse njerëzit ndoshta e kanë harru, kërë ndëgjoj këta Ebu Suleiman e Darani, thajt Allah të më shirov, o Muhammed ibn Sirin, për shkak se ju e ditët, ka po ju ven belaja, na jemi shqit në gjunoj, spedim se për cilin gjuna Allah azze o qëll për në dunon këtë dunja, për këtë asie, ata i numrun gjunoj, edhe dyshin se prej kapove në belaja, na të shitën gjunaj, presim mëshirë, presim rahmet, presim risk, presim furnizim, presim të mirët e Allahut azza wa jall. Pra të transmeton Jabir ibn Abdullah, radiallahu anhuma, këtë hadith e kanë zer Imam Ahmedi dhe Imam Bukhariu një debul mufrat, ka thonë Sheikh Albani, se ki hadith ash i mirë, thot për nga meri sallallahu sem, apo transmiton Jabir ibn Abdullah, tha kemi qenë me një vend, me për nga meri në Allah, tha ishmi me gjlis me për nga meri në Allah, tha unë u hatë një erë e fliqë,
Tha u në hak një erët e qelt. Edhe tha për nga meri Allah. Tha për e dini prej nga po vjen kjo e. Tha në Allah i dhe i dërguar i Allah u të din. Tha kjo e. Ka ardhë për fila në vendit. Kur njani e ka përgëju musliman. Tha prej gojës e përgëjuesve. Tha tu ardhë kjo e. Një rivajet. Tha kjo është në era e gojave të munafikve që i përgojojnë musliman. Imam Samarkandiu, librin e ati të mbiul gafilin, thot është pyt disa djetar dhe në kanë thonë, pse tash, s'pe në hatë mi këter, tha për çka këse tash, jemi zhjit gjithë në atë erë dhe krejtve ashtu në ardhën era gjibet. Duan gjiu, a nuhat, erën e duhanit, apo aj që se pi duhanit, e nuhat, erën e duan gjius, prej në sokak para se me arë. Për këtë arqia, jemi bo gjithë përgëjus, jemi bo gjithë gjibë gji, për këtë arqia dhe, s'poven era, a faktikish kjo erë, ka ardhen dhe ka nuhat, musliman, kone pengamerit Allah, transmeton Imam Ebu Daud, Imam Termediu, Bejhakiu dhe Ahmed, që e kalboni ka thonë se adithi është i vërtet, erë Safia, bashkëshorët e pengamerit Allah, të dhome Aishës radiallahu të alenha, edhe erë e pas taj shkoj, pasi që i dul Safia, Aishës radiallahu të alenha, thaja Rasulallah, mjaftë mo Safia, tha e boni me dorë se e vogë. Safia, tha e boni me dorë se e vogë. Qka tha për nga meri Allah? O i dhënu për nga meri Allah, tha i tha, ja ishe, le kad kulti kelimeten, le u muzigje biha ma ul bahri, le me zëgjë. Tha e ki thonë një fjalë, o i ishe, vëllar, kjo fjalë, tha mu pas përzi me oqeanin, me detin, tha, do të kishte turblu dhe dit. Ka thonë komentator të këti adit. Me këtë adit, pengamberi sallallahu alaihi wasallam, ka dash me bo me dije, rreziku në gibetit. Tha, vëllar, ja ishe, e ki thonë një fjallë, këtë fjallë me pas hedhë, edhe mu pas konë gjirë, kjo fjallë me hedhë në detit, do t'ja kishte ndryshu, edhe në gjirën edhe deti, do të kishtë turblu dhe deti, për nga meri sallallase, ja viç kaq. Pa transmeton Imam Tabarani dhe Budau, që e kalboni, thot se hadithi ashtë i vërtet, ngo e këtë hadith të për nga meri tanë, për nga meri Allah, dënë me përmisu shëqri, dhe dënë me i tregu gjibet gjive, ata të cilin, oreksin më të madh e kanë në neje, kur bojnë gjibet, s'ka muhabet, s'ka neje, si ka i, vetëm se ku të hapët gjibeti, ku të hapët gjibeti, si që li të në tonë me folë, deri sa bojnë rrath, e i thot nalu, se unë e dashte me folë, më mërë rejnë, më rënë folë, folin gjithë me një gjumë, se cëli po ja shkon shokit vetë, ndëgjë e pra këtë adit. Për nga meri Allah, i bënë selam, me këtë adit, gjithat e të cilën, dojnë të përmisojnë vetën e tyre, qkojnë për Allah të faqe barë, që Allah azze o gjellë, ka thonë Kurani i Kerim, një ditë, do të ndryqohen dhe zbardhen, disa fityra, e do të nëzijen disa fityra, do të zbardhohen, fitirat e lisunet të pasuazve të pengamerit të laot a zëvëgjel. Ka thonë pengamerit të laot. Ka moda? I ka 72 apo 73 loje dënim. Dënimi ma i let i ka ma gjis. A i njësojt si kur dënimi ati që ka bo a moralitet apo zina me nënën e verë. Kjo dënimi më i lehtë, i atinve që i në kredit, i atinve të cilët, presin pri kreditit dhe kamotës më bo pasani.
për gëtëve letken kujdes musliman, për shkak se dënimi ma i let, ash i njësoj si u kur aji që i ka bon zino me nënën e vetë. Qile Allah i dënimit më i ron, të nga meri Allah në këtë adit, tha dënimi më i ron, i ka më gjive a, si kur a i cili, i atë në nderin vlavitve, si kur a i që përgojon vlavitve, si kur a i cili, i atë në nderin vlavitve, e përgojon vlavitve, e në nëshmon vlavitve, i largon musliman për vlavit vetë, ka thonë kja dënimi 72 ma i ronë se sa aj që i banë zino me në në vetë. Nderi muslimanit është i no, për nga mërë Allahut ka thonë, me rënu qabën, nuk është keqë sa është keqë me derë gjakun e musliman. Muslimanit, ka shenë të rritë Allahu Azze o Gjellë, muslimoni, nderi ati, pasuria ati, gjaku i ti, është haram, Allahu Azze o Gjellë, e ka bo haram gjaku në muslimonit me der, e ka bo haram me javjev pasurin muslimonit, dhe ka bo haram me javcenu, me javprek në derin muslimonit, pra muslimoni, ka shenë të rritë, a mund vloj dashër musliman, ti me përbalu këtë dënim, nëse s'mun është me përbalu, pëse jep guzim gjusë tonë, të fletë, një fjallë që i dhënën Allahun e zëgjel, a ke arru që i për nga meri Allahut ka thonë, një një prej jush, një fjallë e fletë pa kontrol, e i dhënën Allahun e zëgjel, Allahun bjarëshin e ati i dhënën, tha e hedhë 70 vjetë të poshtë brëndësi gjenemi, me një fjallë vlajdashën musliman, 70 vjetë thellë në gjenë. Për këtë arsije, për nga meri Allah, këta adithë i ka pru për ne, transmiton Ebu Bekër ibn Shejbe dhe imam Tabalani në Kebir, ka thonë Shejk Albani, se adithja sahili gajri, adithja shivërte, ndë gjatë që ka thotë për nga meri Allah, transmeton Abdullah Mesudi, tha që i kemi qenë të pejgamberi Allah, dhe nejti një misafir dhe shkoj, pas i shkoj i misafiri, tha një di vetë, janë isën me folë për ta, pas ta i pejgamberi Allah, tha pastroni dhomë, tha pastroni dhomë, tha kruni dhomë, tha ja Rasul Allah, s'kena ngronë mishë që mi pastru dhomë, tha vëllohë, pak para tha e ngranët mishin e muslimanve, tha për ata pastroni dhomë. Transmeton nga njoni prej se lëpë, tha ardhën një di musafir në darkë dhe i pa naftu, tha njoni u vanu, tha pritëm sa pritëm, edhe qetri tha e tër dëvejnë e filoni, ka varë, aja është i ronë, është i nga dalëshëm, qka u përgjit ki që i frikët Allah, tha ne kena pos zakon dhe adet, që i mishin me hongën në fun, tha ju prej kurt e keni bo adet, që i para bukës e ani mishin, tha jo dhe na tha mishin e lo në fun, tha tash hangrët mish para se me jashtru tërvesën dhe sofrë, pa ta to e kanë po, se me përgëju muslimonin, ashtë si me angron mishin ati, transmiton Amr ibn As, i cili kaloi një dit pra një kali të ngordhur, dhe tha, vëllaj, muslimoni, me mbush barkun ati me këtë ushtim, ashtë shumë më mirë, se sa me mbush barkun ati, apo me mbush shpinën ati me gjunahët e gibetë. Transmeton Abdurrahman ibn Mehdi, ndëgjë Abdurrahman ibn Mehdi që ka thot, tha vallah, tha mos bukon gibeti dhe përgojimi gjuna, që i dhënot Allah, tha vallah, kishna pas dëshirë që mos ngele qitetarë pa më përgoju. Kore pitën Abdurrahman ibn Mehdi dhe i than, pse po lakmon me të përgoju? Tha po a ka ma mirë,
tha me t'i dhon se vapët pa u mundu. Tha ka më mirë, tha se me lanu kanë darin e të mirave në ahiret, pa u lo. Tha po për shkak se ashtë gjuna, tha për ata së mdreqët qefi, se për ndryshe kisha pas dëshirë krejt të më përgojoj. Për shkak se t'i japin se vapët pa u lo. Transmeton Abdullah ibn Mubareki që i ka thonë, vëllaj, mu paskon që e përgojoj dikan, i kish në përgëju, i kisha përgëju printemi, se nuk janë ma meritor dikush se t'ja japë se vapët, se sa print vetëmi, ato janë që e meritojnë ma shumë se gjdo kush. Transmeton Hasan al-Basriu që i ka thonë, keni kujdes dhe mos bani gibet, se vallah, përgojimi apo gibeti, ja ka fshon dhe ja gjek veprët e mira, si kur që i gjek zjarmi, drut e thata. Hasan al-Basriu një than, ja, e basahi, t'ka përgoju filoni, ka thonë për ti e filoni, thanal. Hini Hasan al-Basriu në dhomë, e mund një pjatë për plot me urmat mira, tha bani selam filonit, në shenë respekti dhe nderi që këta urma, se vallaj tha, s'po di me shka me shpërblej, mi ka dhonë se vapët pa jalip, tha vallaj, Hasan al-Basriu, s'po se donë diçka, ma të shtrejt, me adhuru ati, tha se vallaj meriton, tha mi ka dhonë se vapët pa e njoft, pa e dit, pa e alip, a ka knajqësi me modhe, se dikush në hazër me t'i dhonë se vapët. Transmeton Abdullah ibn Mesudi dhe thot, ditën e gjikimit njeri u pesho, edhe veprat pesho në bashkimin argument, dhe flasmi për ditën e gjikimit se kush pesho dhe pse pesho, me gjitha ta, me ndimi shumicës djetarë, të elisunetit dhe gjemot, ku që ndrojnë argumentat se peshohen veprat dhe njeri u peshohet bashkë me veprat. Tha Abdullah Mesud, tha peshohet njeri u bashkë me veprat. Tha një grinc, nëse peshoj, ma shumë gjunat, se sa të mirët hedhën gjenë. Pasaj Abdullah Mesudi, e lexoj fjallën e Allah, që Allah u tha në Kurani Kerim, themen thët kulet me vazino, ati që i peshojnë rënd veprat e mira, fe u la i ke humul më flihun, këta të veçmit janë që shpëtojnë, o me në khafet me vazino, ati që pëkandari i të mirave, ash i letë, peshojnë një grimës ma shumë gjuna, qka punë ati, ka thonë Allah në Kurani Kerim, fe u la i ke ledhina, khasiru e në fuse humë, jenë ata të cilët e kanë humë vetën e tyre, fi gjahënëm e khalidun, në gjahënëm për gjithmonë. Ka thonë Abla Mesud, matën vepër, një grinc, sa kimja e flokës, nëse peshojnë gjunat ma shumë gjahënëm. Pra vla i dashër musliman, ti që ja dhuron me shumit dhe pakic, vlasnive tu, se vëpët e tu, a din se një ditë, kur dirës për Allah tonë, ke nevoj për një se vo, është pyqe për një se vo, a nuk kanë këtë dunjo, sa parti politike kanë u për një vo, për çka bojnë gara, edhe i kushtojnë rëndësi edhe më të vogjë, thotë për një vo, ke mundësi me u parlament, ke mundësi me u biznis, ke mundësi me u ministri, pra, të Allahu Azze o Gjellë, për një vot, për një se vot, për 0.001% e upë kanë, gjennetin Allahu. Pa thaj tha Abdullah Mesud, tha kush e ban një të mirë, i shkuat dhe, tha kush e ban një të keqe, i shkuat një, tha mjeri aj që njëshët e kanë mujtën dheqët, njeri aj që i ka hub dheqët edhe i ka fitu njëshët. Erë gjalli për shkollë, baba po e pi, gjallë që ka bon, tha bab ka leopë,
me sa kalove, tha me njërsh, tha, bravo të kovë, tha na gjithmonë të parë, pra me njërsh, njët nge laft në ahirat me njërsh, pse? Se dhejqët, ja ki dhonë, atinve të cilët nuk i ki dash, ja ki dhonë dhura, pa atene se në Basriu, diti me shpërblenë, tha Abu Umam el Bahili, ditën e gjikimit, ja japin qdo ku i regjist, e kontrollon, elbet dikon, muska ka bim, i shef disa se vop, thot ja rap, që to pika, as i kam vop, as i kam vop, as i kam dimu, pika që to mërdhën, thari rahat, kur i kon të flet të shpja jote, qert kan përgëjun qajtore, edhe pas taj ti kan dhon se vopët, që to janë se vopët, atin veqit kan bogi bet, Parat ibn Kajmi thot, Shekhul Islamin i Tejmija thot, nuk e di, si u ngrit katë shumë, thot, a, nuk pe di për çka, a për çka këse vapëve, për çka këtë mirave, apo për çka që atë shumë gibet e kanë bo, dhe Allahu Azza wa Jall e kanë ngrit. Allahu Azza wa Jall, ata e kanë ngrit. Transmeton Ebu Asim e Nebi, i cili thot, preja dit që e kam kuptu se gibet i haram, thon, kur gibet mos kam bo, transmeton Omer ibn al-Khattab i thot, Aleikum bi dhikrillah, fe innehu shifa, përmende Allahun, se të përmendurit Allahut është ilaq, e mos i përmendi njerës, se me i përmend njërës, me i përgënju njërës, është së mundje. Transmeton Imam Malik, tili transmeton Imam Malik, nga Isa ibn Merjemi që ka thonë, la të këthiru el kelame bi gajri dhikri la, mos fol një shumë, vetëm nëse është tuk e përmend Allah në sëgjel, se të përmendurit e njërzve, ja vrashkësojnë zemrët dhe ju largojnë prej Allahut Azza wa Jall dhe mos i shiqoni gjunat dhe gabimet e qerve si me konë zotët e tyre tha po numroni gjunat e juaja si me qenë ropë të Allahut tha dhe dije se njerëz janë diloj njoni sprovu e njoni shpëtu tha më shironi të sprovum dhe falemëndroni Allahun që kini shpëtu, më shironi të sprovun, falemëndroni Allahun Azza wa Jall që kini shpëtu, dhe s'jeni sprovu me ata që janë sprovu ata. Jahja ibn Muadh al-Razi, Allahu më shirof, thoj, trajtoj njerës në tramonirë, trajtoj njerës në tramonirë, tha nëse s'ke mundësi mi bon dëbi, tha mos i bandam, nëse s'ke mundësi me përgëzu, tha mos e pikollo, nëse s'ke mundësi me lavdru, tha mos e nënshmo, transmeton Ibn Wahb, tha si ja gjeta i laqin vetës, mos me rangi bët, mos me ndoni, se kollaj ash mos me rangi dhe bët, Ibn Wahb, i heci kejt ambulantat, dhe ja gjeti i laq, qili ishte i laq, Imam Ibn Wahbi që i boni hajt dhe e lagi betin, ajna tregon dhe thot, tha vendosa më shëru prej kësa i smun, tha provoha që mos, tha derisa e vendosa, sar që ta baj gibet dikan, ta gjëroj ka një dit, tha më lodhja a gjërimi së në lish në gibet, më lodhë, tha e posh s'ka ki i lagë zbanë, tha përfundimisht dhe unë për me shkortu, tha e bona premtim Allah, sërë që ta përgëjoj filon, fidikan, ta japë ka një dinor, tha dashnija dinorve, tha s'ka gibet mo. Kusha bën vetë, ka një qimë dinor mi dhonë, sërë që gën gibet, s'ka gibet mo, të merë molli me një gibet, Për këtë arsia, Ibn Wahb ja gjeti ilaqin vetës e ti. Për shkak se gibeti, ashtë dëm i madhë.
Ashtë gjuna i madhë dhe eron. Kjo është e letë ndoshtë të ngju, të Allah ose o gjelë peshon shumë. Tregohet me njënjarë, njëni kishtë e dalë me li përci, u thënë lërë, derisa arritë në përsi, e të konë thonë ki njëri, e din hikmeti dhe urci. Banë konak 3 ditë, mas 3 ditë, donë me sprovu ata dhe mi thonë, donë me ditë vërtet, a din urci, dhe tha, tha du me ti para shtru 7 pyqë, kam dëshirë të përgjigjë, tha unë në. Tha e por, qka është më e ronë se qilë? Tha e ditë. Qka është më e gjonë se tokë? Tha e tretë. Qka është më e forë se gurë? E katë. Tha qka është më e nxehtë se zjarë? E pestë. Qka është më e pasur se ditë? E gjashtë. Tha qka më... Qka është më e ftohtë se bora? Dhe qka është më e përbusë se jetim? Tha ju drejtu dhe tha, më e ronë se qili, ashtë me përgoju një musliman, apo me i shpiv dikan, me i shpiv diqka pa e bon? Tha e po, tha e dit, tha më e gjonë se to ka drejtësi, sa lau azze o gjellë, drejtësi ka vonë tokë dhe në qërë. Tha e kokë, tha me e forë që guri, a zemra koprocë. Tha zemra koprocë, ash me e forë që guri. Dhe prej guri, del uj dhe pinë dikosh, pe koprocit zdel as gjo. Ka thonë qka me e në gjithë, se zjarën, ka thonë zilija dhe gjelëzi. Ta kallë zemrën, ta kallë shpinë, para se me e kallë ati që e gjelëzën. Qka është me aftof se bora? Tha ma shumë ftof është ndaj thafër me, kur ke nevoj për tos të nxesin dorë. Tha që është cila është e fundit, qka është ma i përbus se jetimi? Tha ma i përbus se jetimi është pioni, kur dalën shesht, aja është ma i përbus dhe i nënshmum se sa jetim. Për këtë arsye, tha vëllahi, nuk kam dëgju arab dhe jo arab, ma i meqër dhe ma shumë qka e din urësin se zati. Laj dashër musliman ka tregu për nga meri Allah se aj që përgojon ka loj loj dënime në akhiret, na veç di loj dënime do t'i përmenmi që ka anë hadithin e për nga meri të Allah, kur për nga meri Allah ka loj pranë divarëve dhe tha këta të di janë të dënu fort, edhe pse janë të dënu për një vepër e cilën sinin e tire s'ka qenë e modhe, tha vëllah ashe modhe. Njoni prej atinve, tha s'ka morë të haret mirë, kur e ka kri nevojen, e dite prej atinve, ka bo gibet i ka përgëju musliman. Ka thonë djetar, pse këta ka të shumë janë dënu për disa vepra shumë dvogla, ka thonë se ajci s'ka morë të haret, ka mundësi ba namaz, namazi ti nuk pranot, ka prej gjunave të mloj. Ai që i ban gibet apo ban fjall, ka thonë ai që i ban fjall, i prish musliman, e kjo është prej veprave të mdhaja dhe gjunave të mloja. Ka thonë për nga meri Allah, kur unë gjitan miraq në qjel, tha kalova pran disa njerëzve, që i kisin dhojt e tire prej bakri, dhe i gërvitshin ata, i grithshin ata fitirat dhe gjokset e tjere. Tha e pyta Gjibrilin a.s. dhe i thash ja Gjibril, kush janë këta? Ka thonë Gjibrili a.s. këto janë ata që e kanë ngronë mishin e njerëzve, i kanë përguju njerëz dhe ja kanë prek nderi njerëzve. Thot Imam Tibi, pse kështu dënimin në varë dhe në ahiret? Ka thonë për shkak se grat e kanë cilësi, sidomos të arab, kur t'i ndodhe një musibet, i grithin fitirat dhe gjokset e tjere, ka dash për nga meri Allah, me thonë me këtë hadith, se kjo cilësi, a cilësi e grave, edhe pse grat e kanë haram, e nuk i ka hi e fareve burave që t'i bojnë gibet, vlasnit e tjere, apo t'i bojnë gibet musliman. Për këtë arsye vllai dashër musliman, dije se kjo vepër e idhnon Allahu azza wa jall, dije se kjo vepër
të asgjëson vepra të mira, dije se kjo vepër të bën banor të zjarmit, pra mendo më shumë nga bimet e tua, se sa në gabimet e qerve, e nëse nefsi jot nuk pranon që ti lesh gibetin, apo ti përgojosh të qerë, kur të në tonë nefsi me bo gibet, pyteve të në tonë edhe thuj, sa namaze sot me gjemot i ki falë, sa namaze natën ki boj badet, sa dua për musliman ki bo, sa gjuze Kur'an i ke ledzu, sa dua i ki bo për prindë të tu, sa dit i ki agjeru për Allah në tanë, pra miru me gjunat e tua, miru me tmetet e tua, se tu mirë së për qërë. Erdh auf të Ibni Sirini, hini e tha dhe përgëjova Haxhaxhin. Haxhaxhi dhe pat vdek, e Muhammed Ibni Sirini më drejtu dhe më tha, dije se Allah është i drejt, tha dhe dije se Allah ka me dënu Haxhaxhin për gjunat e ti. Po gjithashtu, dhe Haxhaxhit ka me jamur hakun, ato që e kanë përgëju tha ndë jo avë. Tha vëllat, tha ditën e gjikimit kur dish për Allah, tha ditën kur dish për Allah, tha në ditën e gjikim, ma keq për ti e do qëtë, të posedojsh një gjuna dvogël dhe qëtë i joti, se sa një gjuna i madh dhe qëtë i Haxhaxhit, pra leja Haxhaxhin me ata që i ka shku, tha vëllat, kjo ka qenë shërim për mu, praj që donë të shpëton prej gibetit, ne ta merë këtë testament, që na ka dhonë një shoku për nga merit, që e quen Sel ibn Abdullah. Qka tha Sel ibn Abdullah? Tha kush donë të shpëton prej gibetit, let i lenë dishimet, aj që li lenë dishimet, i lenë dhe vëzhgimet, aj që i lenë vëzhgimet, tha ditën e gjikimit do të jetë pa gjunoje, aj që ashtë pa gjunoje, ka për të shtëbëtu prej zjarmit dhe ka mu bo banori gjennetit. Pra si të pëndomi prej gibetit, ka thonë djetartë islam, aj që i ban gibet i ka bo di gjuno. Një gjuna se sa ndalu atë, sa shndalu ku e ka ndalu Allah azogjel. Pa ata, për të pëndu prej këti gjuna, do në pëndim, do në dëshprim, do në keq ardje, ka thonë Bilal ibn Sa'd, mos e shiqo se gjuna i ash i vogël, po shiqo e kujt pi ban gjuna, tha e dita, di gjuna, një gjuna, ja ka bo Allah, se Allah e ka ndalu, kisë ndalu, di të gjuna, i ka hin nër hak vlavidve, ka thonë ajit, për nga meri Allah, ai qëli ka bo pa drejtësi vlavit vetë, që ka të bo? Let hili pe halalëk, para se me shku në khiret, par shka këse në khiret, jam merë se vapët, s'ka dinar dhe direm, transmiton Mujahidi ka thonë, nëse vlavit tanë nuk i ka rrit gibeti, tha përmene në to me gjlise që e ki përmen për keq, përmene për mirë, bandu a për ta, edhe nëse ka vdek, bandu o për ta, për mene për mirë, kjo është pagimi, apo mu pastru prej gabimit, edhe mu pastru prej gibetit. Thot një djetar, ruaj gjuën tanë ndaj vllaznive tu, që Allahu Azza wa Jalla ta ruaj gjuën tanë, në ditë kur dilsh prej kësaj dunjas, ta mundësue shahadetin, dhe ta mundësue me fol mirë për Allahu. Ndërsa ai që se runë gjuën e vetë në këtë dunja, tha kur dëvejnë me vdek, me thonë shahadetin, Allahu Azza wa Jalla, ja ko qitë gjuën e ati, si ja mundësën, tha me folë. Argument për këta, Merjemi a.s. Merjemi radiallahu ta'ala na, Allahu Azza wa Jalla, kur akuzun se ka bon zina, që ka boni Merjemi? E rujti gjuën, nuk e ndoti gjuën, nuk foli me gju Allahu Azza wa Jall, Isajnë birin e Merjemit, në gjep e boni që të flet, që të mbron Merjemin, praj që ljerun gjuneve, Allahu Azza wa Jall, ka me ja mundësu që të thot shahadetin, kur dale për Allah, Malik ibn Dinar thot,
si ta shifsh vetën tone që tu ka vrashësu zemë, dhe e shef se tu ka dobësu në trup, dhe e shef se tu ka paksu risku, thë dije se e kije dënim për shkak gjuhës tonë, se ki fol ati kur sa dasht me fol. Tha nëse, prashtohet zemra, dobësuet shëndetit, dhe paksuet risku, tha ki fol në dëvën, ku sa dasht me fol. Wastaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanaka.